deputetë të Partisë Demokratike janë në ndjekje penale nga Prokuroria e Tiranës për kundërshtim ndaj policisë dhe dhunë në bashkëpunim. Provja në videot në mbrëmjen e 16 shkurtit, kur ish deputetët e PD-s u përplasën fizikisht me policët në ambientet e brendshme të policisë së Tiranës. Një aksion i policisë së Kosovës kundër kontrabandës në veri të Kosovës është pritur me armë nga kontrabandistët. Një policë lëndua ndërsa janë arrestuar serb, shqiptare e bosnjak, reagon me forcë presidenti Vučić. Sëmundjet e zemrës dhe të gjakut janë vrasësi më i madh i shqiptarëve. Vdekjet për këtë shkak janë në krye të ditës, ndërsa më pas vijnë sëmundjet tumorale, por dhe aksidentet. Në krye të qyteteve me më shumë vdekje është Gjirokastra. Njëjmë tani më gjërësisht. 6 ish deputetë të Partisë Demokratike janë në ndjekje penale nga Prokuroria e Tiranës për kundërshtim ndaj policisë dhe dhunë në bashkëpunim. Provë janë videot në mbrëmjen e 16 shkurtit, kur ish deputetët e PD-s u përplasën fizikisht me policët në ambientet e brendshme të policisë së Tiranës. Aktet e dhunës ndodhen pas protestës së parë kombëtare të opozitës. 6 ish deputetë të Partisë Demokratike, të cilët u përfshinë në përplasje fizike me policët brenda drejtorisë së policisë së Tiranës, natën e 16 shkurtit, janë vendosur në hetim për veprime kundër efektive të policisë. Këtë pamje arritën të kapin media, të cilët ndoqën ish deputetë. Prokuroria dyshon se pas protestës në orën 21:40 ish deputetë të opozitës kanë hyrë me forcë, duke kaluar check-in e parë të drejtorisë së policisë së Tiranës, dhe më pas kanë goditur me forcë efektive të policisë. Mes tyre ish deputeti Flamur Noka ka goditur me grush në fytyrë oficeri me inicialet GG. Për këtë protest, përveç pamjeve filmike, ka edhe kallëzim nga njëri prej oficerëve të policisë me inicialet NS që është goditur. Pas protestës së parë kombëtare të opozitës, kishte të shoqëruar dhe ish deputetët shkuan në drejtorinë e policisë për të parë protestuesit të shoqëruar, ndërsa këto janë pamjet e kamerave të sigurisë të policisë së shtetit. Pamjet e bëra publike tregojnë momentin kur Flamur Noka së bashku me Enkeleda Libeajn, Gen Strazimirin, Klevis Balliun, Xhemal Gjungshi dhe Anton Frokajn hynë me dhunë në ambientet e drejtorisë së policisë Tiranë. Prokuroria e Tiranës ka kryer hetime duke ngritur akuzën për kundërshtimin e punonjësit të policisë së rendit publik, kryer në përdorim të dhunës dhe në bashkëpunim. Kujtojmë se reagimi ish deputetëve ka ardhur pas arrestimit të disa protestuesve që gjatë protestës së 16 shkurtit, pas analizimit të provave dhe pamjeve filmike, janë konstatuar të kenë goditur punonjësit e policisë në tentativën për të çarë kordonin e policisë. 23 vite më parë, Shqipëria ndodhej në një moment tepër të vështirë. 5 vite pas rrëzimit të komunizmit, zgjedhjet dështuan për shkak të vjedhjeve masive, ndërsa opozita e cila protestonte u dhunua nga forcat të rendit në protestën e 28 majit. Nga ajo protest, përveç dëshmive, kanë mbetur dhe filmimet e mediave të huaja, të cilat dokumentuan dhunën. 26 maj i vitit 1996 është një nga ditët më të errta të demokracisë në Shqipëri, kur arroganca dhe dhuna shtetërore shkatroi zgjedhjet dhe grabiti votën masivisht. Ato zgjedhje nuk u njohën nga vëzhguesit e OSB e Odirit, që faktuan pjesën më të madhe të manipulimeve. Misionin atë kohë drejtohej nga britanikja Glover, e cila ka ardhur sërish në Shqipëri. Pas vjedhjeve, opozita socialiste tërhoqi komisionerët nga qendrat e votimit dhe në fund dolën rezultate surreale, kur në kutinë e votimit kishte më shumë vota se votues, dhe ato ishin të gjitha për Partinë Demokratike. Ashtu si sot, opozita në atë kohë organizoi protestën e njohur të 28 majit. Socialistët kërkuan sheshin Skënderbej, por qeveria e Partisë Demokratike zhvendosi protestën në fushën e Alidemit dhe aty në rrethimin policor, por nga të gjitha drejtimet socialistët u nisën të marshojnë drejt sheshit Skënderbej. Policia me autoblinda, me qenë, forcat speciale dhe punonjës të shërbimit informativ, gjithsej 6.000 forca, krijuan barikada për të penguar marshimin dhe në rrugën e Elbasanit ndodhi përleshja. Dhuna u bë e përgjakshme. Në balë të protestës ishin 30 drejtuesi të opozitës, e cila kryetarin e kishte në burg dhe që drejtohej nga Servet Pëllumbi, Kaço Apostolin, Eritan Ceka, Pascal Milo, Ndrelegisi, Namik Dokle, Pandeli Majko, Blendi Gonxhe dhe Kastriot Islami, u dhunuan barbarisht nga policia dhe shiku. Pas kaq vitesh kanë mbetur ende imazhet që u regjistruan nga gazetarët e huaj që ndodheshin në Tiranë. Këto janë pamjet se si të riqeshin zvarr protestuesit, disa prej të cilëve u rrahën pas shoqërimit në polici. 260 protestues të opozitës u rrahën në urën e rrugës Elbasanit dhe në sheshin Skënderbej,
në sy të ndërkombëtarëve që e ndiqnin dhe e filmonin masakrën nga Hotel Tirana. Shtypi ndërkombëtar raportoi ngjarjen me pamjet e dhunës nga e cila nuk shpëtuan as vetë gazetarët e huaj. Kjo është fotoja e një gazetari spanjoll, të cilin e goditën sepse po fotografonte protestën. Një operacion I madh policor u zhvillua në veri të Kosovës, ai ka alarmuar banorët e komunave me shumicë serbe. Ata I kanë bërë rezistencë njësive speciale të policisë së Kosovës, kanë qelluar madje dhe me armë zjarri, prej të cilave është plagosur një policë shqiptar, ndërsa disa të tjerë kanë mbetur të lënduar gjatë heqjes së një barikade në Zubin Potok. Gjatë operacionit, që përfshin edhe komuna të tjera të Kosovës, u vu në pranga disa shqiptar, serb dhe pjesëtar të pakicës bosnjake, të gjithë në akuzë për krim të organizuar. Aksioni I disa njësive policore për arrestimin e personave të dyshuar se merren me kontraband në Zubin Potok dhe pjesë të tjera të veriut të Kosovës ka marrë për masa dramatike. Një polis ka mbetur I plagosur me plumë pas shpinë, ndërsa 3 të tjerë kanë lëndime të lehta. Me të mësuar se ç'po ndodhte, strukturat paralele e dhanë alarmin dhe nisi grumbullimi I serbëve që kundërshtuan policinë duke ngritur barrikada nëpër rrugë. Në pranga kanë përfunduar 19 punonjës policie, 11 serb, 4 shqiptar, si edhe 4 bosnjak. Pavarësisht këtij fakti, megjithatë episodi ka ngjallur zemratën e banorëve serb të 4 komunave veriore me shumicë serbe, për të cilat shtypi në Beograd pretendon se janë vënë qëllimisht në shënjestër. Policia e Kosovës e sqaroi se të ndaluarit janë dyshuar për përfshirje në disa vepra penale, si pjesëmarrje apo organizimi grupit kriminal, kontraband mallrash, shpërdorimi pozitës zyrtare, rrushfete, tregti e ndaluar dhe të tjera. Ajo I ka bërë thirrje qytetarëve të mos bien pre provokimeve. Operacioni policor po vazhdon pavarësisht rezistencës së armatosur në veri të Mitrovicës. Shefi I ekzekutivit Ramush Haradinaj sqaroi përmes një postimi në Facebook se në mesin e personave të ndaluar ka zyrtar doganor, polic, por edhe qytetar të thjeshtë. Si kryeministri I vendit konfirmoi se bëhet fjalë për zbatim të ligjit dhe asgjë tjetër. Ftoi serbët e veriut të ruajnë qetësinë dhe të respektojnë ligjin, ka thënë ai. Ndërkohë, drejtori I zyrës për Kosovën në qeverinë e Serbisë, Marko Gjurić, citohet të jetë shprehur se nëse ndërkombëtarët nuk e ndalojnë atë që po ndodh në veri të Kosovës, Beogradi do të kundërpërgjigjet, ndërsa presidenti Aleksandar Vučić ka urdhëruar ushtrinë dhe policinë të vijnë në gjendje gatishmërie. Gazetarja e Top Channel Alberta Hashani do të na njohë me zhvillimet më të fundit në lidhje me këtë ngjarje. Përshëndetje Alberta, cilat janë zhvillimet e fundit në lidhje me këtë aksion dhe cilat janë reagimet e ndërkombëtarëve? Përshëndetje, nga operacioni I policisë së Kosovës në veri janë zhvilluar pra aksionin në 12 lokacione të ndryshme. Si përfundim, policia e Kosovës ka njoftuar se ka arrestuar 19 zyrtar policor, prej tyre 12 janë serb, 4 shqiptar dhe 4 prej tyre janë bosnjak. Megjithatë, gjatë rezistencës që e ka hasur nga banorët serb në komunën e Zubin Potokut, ka ndaluar në stacionin policor të Mitrovicës së veriut edhe 2 qytetarë të cilat ka komenduar se janë qytetarë, mirë po që kanë qenë nga UNMIK-u, nga Komisioni Ndërkombëtar I UNMIK-ut. Drejtori Policisë së Kosovës Rashid Çala I ka bërë të ditur se arsyeja e arrestimit të tyre dhe dërgimit I tyre në stacionin policor ka qenë për shkak që ata kanë përdorur veturën e UNMIK-ut për ta vendosur tek barikada. Derisa policia ka njoftuar se ka bërë arrestimin edhe disa qytetarëve të tjerë, por duke mos e bërë të ditur numrin. Po, Alberta, cilat janë ndërsa reagimi I ndërkombëtarëve natyrisht ka ardhur me njëherë reagimi I Komisioni Ndërkombëtar, ku të cilët kanë kërkuar me njëherë lirimin e këtyre 2 përfaqësuesve të UNMIK-ut në Kosovë. Aleksandar Vučić, presidenti serb, ka reaguar me njëherë duke thënë se forcat kosovare duhet largohen me njëherë nga veriu I Kosovës, për ndryshe do të ndërhyjnë. Si fillim ata e kanë quajtur edhe si provokim ndërhyrjen e policisë së Kosovës në veri. Alberta, të falenderoj për informacionet. Ishte Alberta Hashani, drejt për së drejti nga Prishtina. Eci mëtej, presidenti Hashim Thaçi ripërsëriti idenë e tij për bashkimin e shqiptarëve në një shtet të përbashkët. Situata e krijuar, tha ai gjatë një ceremonie për UÇK-n, është e tillë që parlamentet e të 2 vendeve të bëjnë një deklaratë për bashkim. Por si është pritur në Tiranë deklarata e Thaçit, analistat e quajnë një qëndrim populist dhe për konsum politik. Ndjekim Denis Tahirin. Ju keni qenë bashkërisht në istikamet e luftës. Dhe bashkarisht do të jetojmë në liri, e bashkarisht do të jetojmë në të ardhmen e afërt
në një shtet të përbashkët Kosovë-Shqipëri. Kjo është deklarata e presidentit Thaçi ditën e shtunë në Has. Ndërkohë analistët politike shohin këtë deklaratë të kreut të shtetit të Kosovës jashtë kontekstit politik ku ndodhen dy vendet. Kjo është një deklaratë thjesht për të provokuar një fortunë në gotë, asgjë tjetër më shumë. Ka një perspektivë Ballkani. Të gjitha këto teza aventureske janë të rrezikshme dhe kam përshtypjen që do të vi momenti që vetë zoti Thaçi do të përpiqet ta riartikulojë këtë tezë. Është një tezë që nuk i përgjigjet kontekstit në cilin e jemi, nuk i përgjigjet një strategjie në cilin dy vendet po punojnë dhe nuk i përgjigjet edhe kushëzimit që ka një nismë e tillë nga efekti apo ndikimi që kanë partnerët ndërkombëtar, të cilët e refuzojnë këtë skenar. Por e mbështesin qytetarët bashkimin e dy shteteve shqiptare. Një sahat më parë vjen ditë. Nuk është një deklaratë konkrete për realitetin shqiptar në cilin ndodhemi. Ne jemi shqiptarë, pse do kemi dy shtete? As nuk diskutohet, kjo është dëshira e të tërëve. Unë se imagjinoj dot se Shqipëria mund të jetë bashkë me Kosovën. Nëse këto dy shtete bashkohen, atëherë do të ndodhin një luftë tjetër. Po si çdo deklaratë bëhet tani populiste janë. Ideja e një bashkimi është thënë edhe në Tiranë nga kryeministri Rama, ndërsa ka komentuar nevojën e një marrëveshjeje mes Kosovës dhe Serbisë. Sëmundjet e zemrës dhe të gjakut janë vrasësi më i madh i shqiptarëve. Vdekjet për këtë shkak janë në krye të listës, ndërsa më pas vijnë sëmundjet tumorale, por dhe aksidentet. Në krye të qyteteve me më shumë vdekje është Gjirokastra. Në një raport të Instat referuar të dhënave të sëmundshmërisë dhe vdekshmërisë, duket se sëmundjet e aparatit të qarkullimit të gjakut prekin më shumë kuksianët, ndërsa vdekshmëria më e lartë për shkak të sëmundjeve tumorale shënohet në Shkodër dhe Vlorë. Gjithsesi, vetëm gjatë vitit 2018 kanë humbur jetën 21.804 persona, ku përveç sëmundshmërisë përfshihen edhe shkaqet natyrale apo aksidentet. Për sa i përket sëmundshmërisë, shqiptarët e humbin jetën më shumë nga sëmundjet e aparatit të qarkullimit të gjakut, të cilat zën 53.5% të vdekjeve. Në këtë kategori, numrin më të madh e zën vdekjet nga sëmundjet e enëve të trurit, më pas vijnë sëmundjet e zemrës dhe ishemit. Duke ju referuar shifrave të Instat, vendin e dytë e zën vdekjet për shkak të sëmundjeve tumorale, të cilat janë rritur. Përqindjen më të lartë e zën vdekjet për shkak të tumoreve në aparatin tretës. Për sa i përket vdekshmërisë nga sëmundjet tumorale, duket se më të prekur janë burrat. Vetëm gjatë vitit 2018 kanë humbur jetën 32 burra për 100.000 banor, më shumë se sa gratë. Gjirokastra ka shënuar numrin më të lartë të vdekjeve në një vit, me 1.194 persona, duke u pasuar nga Korça e më pas Berati. Numrin më të ulët e ka shënuar Tirana, Kuksi dhe Durrësi. Sociologët shpjegojnë se kjo lidhet me rritjen e moshës së jetëgjatësisë. Në Gjirokastër dhe Korçë, thon ata, të rinjt kanë emigruar dhe kanë mbetur moshat e mëdha, të cilët kanë numër të lartë vdekjesh për shkaqe natyrale. Studentëve të Tiranës për u shpërndarën kartat e studentit. Nisma është e Bashkisë së Tiranës dhe me këtë kartë studentët përfitojnë disa shërbime publike me çmime të reduktuara. Për ta testuar këtë se si funksionon, gazetari Denis Tahiri së bashku me një student pan nga afër një pjesë të lehtësive që janë rezervuar për studentët. Prej ditës së hënë në Universitetin e Tiranës ka nisur shpërndarja e kartës së studentit. Nëpërmjet kësaj karte, studentët e këtij universiteti do të përfitojnë lehtësira jo vetëm në administratën shtetërore, por gjithashtu edhe në bizneset private. Leonard Bokqiu, student në vitin e dytë në Fakultetin Ekonomik për Administrim Biznesi, ishte ndër studentët e parë që morën kartën e studentit. Aplikimi ishte i lehtë, zgjati mund të them më pak se 2 minuta. Sa bëra aplikimin, mora direkt kartën, sapo printua dhe fotografia dhe dhënat që konvenojnë edhe me numrin e matrikullimit nga fakulteti nga ministria. Një ndër pikat që studentët përfitojnë është ajo e transportit, ku do të kenë mundësi të përdorin transportin publik për 6.000 lekë të vjetra në muaj. Tani tregova abonemen përgjithshëm, të cilën më përpara pa kartë studenti këtë merrja me 1.600 lekë të reja ose 16.000 lekë, ndërsa nga muaji qershor këtë do marr vetëm me 600 lekë të reja ose 6.000 lekë nëpërmjet kartës studentit. Përfitime studentët kanë edhe për tu argëtuar, ku ata mund të zgjedhin të shkojnë në kinema ose teatro, si dhe në për muze dhe galeritë e artit. Me kartën studentit unë biletën e teatrit eksperimentale mora me 200 lekë të reja. Brenda muajit korrik, pritet që me kartën e studentit të pajisen 80.000 student në Universitetin e Tiranës. Rregullat e reja për importin e automjeteve e kanë ulur importin e mjeteve të përdorura pothuajse 2 fish, por ndërkohë me rënje është dhe shitja e mjeteve të reja në Shqipëri.
Importi automjeteve nga jashtë u përgjysmua në 4 muajt e parë të vitit duke shënuar një nga rënjet më të forta në termat vjetor. Të dhënat zyrtare nga Drejtoria e Përgjithshme e Doganave tregojnë se për periudhën janar-prill të këtij viti u importuan vetëm 8.900 automjete në total, nga 16.000 që ishte shifra për të njëjtën periudhë të vitit kaluar. Statistika tregojnë se pjesa më e madhe e rënjes ka ardhur nga automjetet e përdorura. Në fund të vitit kaluar, qeveria miratoi një vendim i cili ndaloi importin e makinave me moshë mbi 10 vjet. Vendimi i cili qëndroi në fuqi vetëm për 2 muaj, deri në fund të shkurtit duket se është arsyeja kryesore, sepse shqiptarët kanë bler më pak makina këtë vit. Por jo e vetmja. Të dhënat zyrtare tregojnë se paralelisht me mjetet e përdorura, ka rënë dhe importi automjeteve të reja. Sipas doganave, në janar-prill të këtij viti, Shqipëria importoi vetëm 789 makina të reja, ose 20% më pak se sa e njëjta periudhë e vitit të kaluar. Shitjet e automjeteve, veçanërisht atyre të reja, janë një tregues i rëndësishëm për gjendjen e ekonomisë, pasi lidhen drejt për drejt me besimin konsumator. Arsyeja është e thjeshtë, familjet shpenzojnë më shumë para për makina, kur janë në një situatë favorshme financiare, dhe ulin blerjet kur përballen me rënien e të ardhurave, apo kanë pritshmëri negative për të ardhmen. Zhvendosemi tani më në jug të Bregdetit tonë, në Brutind. Qyteti antik është në fakt kryeqyteti arkeologjisë në Shqipëri. Atje shkojnë jo vetëm turistët që duan të kalojnë pushimet në Shqipëri, por dhe ata që janë në zonat kufitare në Greqi për të parë nga afër qytetin antik që ka njohur disa kultura të ndryshme në mijëvjeçare. Atje ndodhet kolegja jon Kristi Gongo. Përshëndetje Kristi, çfarë mund na thuash aty? Përshëndetje Monika, ndalesa e radhës është parku kombëtar i Butrintit. Në fakt, pavarësisht motit, qoftë kohë me reshje apo me diell, me temperatura të ulta apo të larta, Butrintin e gjejnë gjithmonë plot. Kjo pasi turistët e kanë, le të themi, si një pikë referimi, nuk largohen pa Shqipëria pa vizituar këtë vend me rëndësi historike, kulturore, por ku gjen edhe biodiversitet. Pikërisht për këtë arsye, turistët nuk mjaftohen vetëm me Bregdetin apo me malet e jugut të Shqipërisë, por do të vizitojnë me patjetër edhe Butrintin, parkun kombëtar të Butrintit, siç e shikoni, janë një grup i madh turistësh që po vizitojnë në këto momente Butrintin. Dhe ne jemi me specialisten e turizmit në parkun kombëtar të Butrintit, ku le ta pyesim më shumë se mund themi që tani ka nisur sezoni turistik këtu apo jo? Po, sezoni turistik ka filluar për Butrintin, maj është hyrë në muajt me vizitueshmëri më të lartë, por gjithashtu dhe prilli është ndër muajt e vizitueshëm. Kryesisht modeli e vizitorëve që kemi aktualisht në Butrint janë nxënës dhe student dhe vizitor të huaj. Nga cilat vende kryesisht? Kryesisht dominon Gjermania si vend, por edhe vendet nordike kanë filluar së shumti të vizitojnë Butrintin dhe rajonin e Sarandës në këtë 2019. Do me thënë kemi më shumë norvegjez, danez, suedez. Duket në fakt sikur këtu në parkun kombëtar të Butrintit nuk ndikon fare koha. Jo vetëm që nuk dikon, po madje edhe favorizon për shkak se kategoria vizitorëve që vizitojnë Butrintin në këtë periudhë të vitit duan akoma vendet freskëta. Për ta, temperaturat e Sarandës dhe të Butrintit janë të larta, kështu që është në favor të turizmit për ne. Cilat janë pikat më interesante që turistët shfaqin interes këtu në parkun kombëtar? Atëherë parku kombëtar përfshin një sipërfaqe të madhe prej 94 km2 dhe pjesa më e rëndësishme e saj është qyteti antik i Butrintit dhe gjithashtu është dhe zona më e vizitueshme. Vizitorët kalojnë një kohë prej 1 ore gjysmë deri në 2 ore gjysmë brenda sitit arkeologjik të Butrintit dhe fillojnë me teatrin ose me agoran helenistike dhe përfundojnë vizitën e tyre me kalan veneciare në Akropol, ku gjithashtu është edhe muzeu brenda vendosur. Faleminderit Dorina. Monika, kjo është atmosfera këtu në parkun kombëtar të Butrintit. Linja për ju. Kristi, falenderoj për këtë pasqyrë turistike që solle nga Butrinti. Pas zgjedhjeve për Parlamentin Evropian, kanë dalë në pa dallime pothuajse konflikte mes kancelares Merkel dhe presidentit Macron. Arsyeja është zgjedhja e presidentit të ri të Komisionit Evropian. Përpara samitit ku do diskutojnë rezultatet e zgjedhjeve të Parlamentit Evropian, kancelaria gjermane Angela Merkel dhe shefi Elizes Emmanuel Macron kanë patur një përplasje shkak i së cilës është bërë mënyra e përzgjedhjes së presidentit të ri të Komisionit Evropian.
Kreu i shtetit francez këmbgul që procesit mos jetë automatik. Merkel nga ana tjetër e bëri të qartë se Gjermania vazhdon të favorizojë zgjedhjen e kandidatit kryesor, nga partia fituese e zgjedhjeve të së dielës. Krerët e bllokut evropian pritet të mblidhen në Bruksel për të folur mbi votimet në të gjithë BE-n, por edhe për caktimin e drejtuesve të rinj të institucioneve të Bashkimit Evropian. Kancelaria gjermane këmbgul që liderët e BE-s të marrin këto vendime sa më shpejt. Ne duhet të gjejmë sa më parë një zgjidhje, duke qenë se parlamenti i ri do të mblidhet në fillim të qershorit dhe natyrshëm preferohet që deri në atë kohë kemi një propozim nga Këshilli Evropian, ka thënë Merkel. Ai që Aleanca Konservatore CDU-CSU dhe partneri i saj i koalicionit qeverisës SPD mbështesin është procesi Spitzenkandidat, sipas të cilit kandidati përzgjedhur nga partia fituese votohet në Parlamentin Evropian si presidenti i ardhshëm i Komisionit. Endon se pësoj humbje të mëdha të dielën, Partia Popullore Europiane dhe kandidati i saj kryesor, Gjermani Manfred Weber, sërish dolën të parët. Ndërkohë në Britaninë e Madhe, laboristët përjashtuan nga partia një emër të njohur në Shqipëri. Ai është Alistair Campbell, i cili është angazhuar edhe si këshilltar i kryeministrit Edi Rama. Do të lidhemi tani në lidhje telefonike me korrespondentin tonë në Londër, Arben Manaj. Përshëndetje Arben, cila është arsyeja e këtij përjashtimi? Përshëndetje Monika, arsyeja ka të bëjë me faktin që Alistair Campbell natën e zgjedhjeve europiane i ftuar në BBC si analist deklaroi se ai kishte votuar për Partinë Liberal Demokrate dhe jo për laboristët në cilën ai militon prej dekadash, dhe kjo ishte një arsye mjaftueshme sipas udhëheqjes lartë laboriste që ta shkarkonin një gjë të tillë. Alistair Campbell dihet se ka qenë drejtori i komunikimit në qeverinë e Tony Blair nga 1994 deri në 2000 dhe aktualisht është dhe editori i revistës New European. Ky është një zhvillim mjaft i frikshëm, Monika, sepse të them të drejtën gjatë 26 vjetëve që jetoj në Londër, kam menduar që janë kohë të bukura të jesh gazetar në këtë vend, por si qytetar me atë që ka ndodhur me Brexit është pak e frikshme. Dhe kur një gjë e tillë ndodh një njeriu si Alistair Campbell, një personalitet, kam frikë se gjithçka po më ngjan si në romanin e George Orwellit, Ferma e kafshëve. Faleminderit Arben për informacionet. Ishte Arben Manaj, drejt për së drejti nga Londra. Politikani kryesor i Rumanisë është futur në burg pasi prokuroria i faktoi se kishte abuzuar duke punësuar fiktivisht disa anëtar të partisë së tij në një institucion, vetëm për të marrë pagën. Njeriu që ka në dorë de facto frerët e pushtetit në Rumani përfundoi prapa hekurave për korrupsion pas dështimit të përpjekjeve të tij për të apeluar një dënim të mehershëm gjykate. Kreu i Partisë Socialdemokrate, Liviu Dragnea, është dërguar në burgun e Rahovës në periferi të Bukureshtit, skenar ky të cilin ishte përpjekur ta shmangte me çdo kusht. Shko në burg, thërrisnin turmat e njerëzve të mbledhur përpara shtëpisë së tij, ndërsa politikani më i fuqishëm në vend u mor nga banesa për të nisur ndëshkimin 3 vjeçar e gjysmë prapa hekurave. Veniți în piață, acum o să vedem cine sunteți fideli cauzei noastre. Dragnea u shpall fajtor vitin e kaluar për faktin se përdori influencën e tij për t'i garantuar punë të rreme në një agjenci shtetërore, 2 grave që aso kohë punonin për PSD-n. Gjykata Supreme e Rumanisë vendosi ta mbajë në fuqi dënimin e parë, të cilin 56 vjeçari e kishte apeluar. Dragnea ishte gjithashtu figura kyçe pas reformës së shumë debatuar të gjyqësorit në vend, që çoi drejt protestave të dhunshme dhe erësoi presidencën e parë të BE-s nga Rumania. Pavarësisht triumfit të socialdemokratëve në 2016, ambicia e tij e thellë për të vendosur në krye të ekzekutivit nuk arriti të materializohej dhe shkaku bë një dënim i mëhershëm i pezulluar për mashtrim elektoral. Pavarësisht kësaj, Dragnea arriti të kishte një ndikim të jashtëzakonshëm në qeverisje edhe prapa kuintave. Fal caktimit të ndjekëses së tij të bindur, Viorica Dënçilë, në postin e kryeministres janarin e vitit të 2018. Pas tujive që priten në mesin e javës në Europë, duket se do të vimë në fund të vera pasi pritet një rritje e temperaturave. Ftohtë dhe shi për të premten në Itali mbërrin vera, sinoptikanët e fqinjit përtej Adriatikut thonë se është duke u afruar një anticiklon nga Azoret. Këto janë ditët e fundit të paqëndrueshmërisë nga sa parashikojnë ekspertët e Ilmeteo, por përpara afrimit të valës së nxehtësisë do të ketë sipas tyre edhe një rënje tjetër temperaturash. Grammat e fundit këto të frontit të ftohtë të përplasur mbi Itali dhe pjesë të tjera të Europës fundjavën që shkoi, me reshje të dendura e mo të zymt. Mesjava në fakt duket se do të jetë me stuhi, sidomos në lindje të kontinentit të vjetër. Situata nuk duket shumë e mirë as në rajonin e Mesdheut për disa ditë, dhe është pikërisht ky sistemi paqëndrueshëm që kalon nëpër Korsik, Sardenjë, më lart në Itali dhe në disa pjesë të Ballkanit,
të cilit i faturohet një fund maj kaq i ftohtë, por pas kësaj duket se dielli të paktën për disa vende do të shndrisë sërish. Nga e premtja, anticikloni sjell një të ngrohtë të qëndrueshëm në veri të Italisë dhe termometri do të arrijë të tregojë 30 gradë Celsius, siç edhe duhet të pritej nga një muaj zakonshëm qershori. Trajneri kombëtarës shqiptare Edireja publikoi listën e futbollistëve të grumbulluar për ndeshjet kualifikuese të Euro 2020 me Islandën dhe Moldavin. Spikat në këtë listë mungesa e portierit Strakosha, i zëvendësuar nga Selmani, rikthimi i Mavrajt e Çikaleshit dhe grumbullimi i Marash Kumbullës. Kombëtarja shqiptare nisi sot grumbullimin zyrtar për ndeshjet kualifikuese të Euro 2020 ndaj Islandës dhe Moldavisë. Trajneri Edireja publikoi listën e të grumbulluarve ku binin në sy mungesat e Strakoshës, rikthimi i Mavrajt e Cikaleshit dhe thirrje për herë të parë Kumbullës. Trajneri italian pranoi se gjithsesi për këto dy sfida do të bazohet tek grupi aktual i skuadrës. Kam një listë me 35 lojtarë, por për këto dy ndeshje kam bërë këtë zgjedhje duke marrë futbollistët që kanë qenë më parë dhe që e njohin njëri tjetrin. Për momentin do bazohemi tek këta lojtarë. Objektivin e dim të gjithë, kualifikimi për në Euro 2020. Në garë janë 5 skuadra, por vetëm 2 do të kualifikohen. Përveç Francës që është një skuadër potente, me ekipet e tjera, kemi mundësi për të fituar. Kush vjen këtu duhet të jenë të bindur për arritjen e objektivit dhe në fund do të bëjmë bilancet. Javën e kaluar Reja organizoi një grumbullim para prag, ku kishte përfshirë edhe lojtarët e ekipit kombëtar Shpresa. Puna që bëm javën e kaluar ishte për t'i mbajtur futbollistët në formë. Falenderoj Partizani për lojtarët që vurin në dispozicion. Pastaj vëzhgova edhe lojtarët e U21 që sapo u kthyen. Por stërvitja e parë vërtet është sot. Skuadra ka nevojë për ekuilibër, pasi ka mangësi në këtë aspekt. Shpresoj të jap ndihmën time, por varet nga bashkëpunimi me lojtarët. Nëse lojtarët besojnë tek ajo që propozojnë dhe bashkëpunojnë, jemi në avantazh në krahasim me problemet e së kaluarës. Edireja theksoi gjithashtu se do të kërkojë që të vijojë punën e Xhanit dhe Bjazit, ndërkohë që për Christian Panuchin shtoi se ishte i pafat. Ai bëri të ditur se kjo skuadër ka nevojë për